e vogël shpesh shkoja në fshat për të marrë me punë fshati dhe shpesh i kam bërë duart pis. Tani jam gati t'i bëj përsëri e rritur duart pis me kafshët. Të jetuarit në komunitet i një grup njerëzish që nuk njihen me njëri tjetrin është një eksperiment social shumë interesant. Përpara kamerave është një eksperiment akoma më interesant. Jetuarit i këtij grup njerëzish para kamerave së bashku me një grup kafshësh edhe bimësh është akoma edhe më interesant. Po hyn në këtë eksperiment social të tillë, duke krijuar një familje të madhe të improvisuar para kamerave, natyrës, kafshëve, bimëve.